Këto shtëllun nga të zeza 2000 u shkaktuan nga djegje një fabrike plastmasi në Elbasan. Flakët u konstatuan nga punojnësit e Alb Plasti rreth orës 15 të mërkurës në zonën industriale të ish metalurgjikut. Dëme në njerëz nuk pati, punojnësit mundën të dilin palëndime. Këte masë e rrezikshme, qoftë për punëtorët që ishin brenda edhe qoftë për personelin e fabrikës, cilët janë angazhuar të gjithë me forcat e veta para se me ardhë zjarfiksja. Deri në momentin që ka ardhur zjarfiksja, pastaj kemi bërë të mundur ndihmën e shpejt duke hapur tubat e zjarfiksës sa më shpejt që zjarri të vijë nën kontroll. Dy prej tyre për shkak të tymit pësuan vështirësi në frymarrje dhe u dërguan në urgjencën e Spitalit Rajonal të Elbasanit për të marrë ndihmën mjekësore. Tymi i çliruar nga diga e plastikës shkaktoi ndotje të lartë në Elbasan, qytetin që e vuan këtë problematik prej dekadash. Për shuarjen e flakëve u angazhuan 4 mjete të shërbimit të zjarfikës, efektivët e të cilit punuan mbi 2 orë për të fikur zjarrin. Do janë zjarre të vështirë sepse janë lëndë plastike dhe lesistën të djekshme dhe janë shumë të vështirë. Me mbështetjen e gjithë qarkut dhe Tiranës, edhe Tirana ndihmoi u bë lokalizimi plot i zjarrit deri në shuarjen e tij. Shkaqet janë ende nën hetim, por paraprakisht autoritetet informuan se zjarri u shkaktua nga një shkëndijë elektrike.